Mirë, ndërkohë që po shkon drejt të fundit edhe numrimi i të gjitha votave, kështu nga 3508 kuti votimi janë numruar drejt tani 3474, është kjo faqja e Komisionit Zgjedhor të Maqedonisë së Veriut që raporton në kohë reale, pra janë numruar 99.03% e votave. Kështu, Stevo Pendarovski nga LSDM-ja ka marrë 180.306 vota ose 19.93%. Gordana Siljanovska Davkova ka marrë 40.08% ose 362.682 vota. Stevko Jakimovski ka marrë 8.103 ose 0.90% të votave. Bujar Osmani i koalicionit të udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim ka marrë 120.903 vota ose 13.36%. Biljana Vankovska Zvetkovska ka marrë 21.172 vota ose 4.55%. Arben Taravari, koalicionit opozitar Vlen, ka marrë 83.356 vota ose 9.21%. Maksim Dimitrevski ka marrë 83.787 vota ose 9.26%, ndërko që kanë betur edhe 34 kuti votimi për të përfunduar i gjithë procesi numërimit të votave. Me këtë rezultat, dy kandidatët që shkojnë në round tjetër që do të mbahet me 8 maj janë Stevo Pendarovski dhe Gordana Siljanovska Davkova. Përsëritet edhe një herë e njëjta garë zgjedhore si në 2019 me të dy kandidatët. Çfarë thonë këto rezultate, cili mund tjetë parashikimi pasi ky është edhe një test, sidomos në kampet shqiptare, sa i përket zgjedhjeve të përgjithshme të 8 majt dhe pse atëherë gjërat janë edhe më ndryshe, do të ketë edhe më shumë pjesëmarrje të shqiptarëve në zgjedhje, por kështu do të ketë edhe vot për kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet parlamentare.